Në tashmë jemi në itinerarin e vazhduar që prej 2 vitesh, dhe shkolla Qendër Komunitare është një shkollë e hapur për gjithë, është një shkollë mjekësore që kemi thënë shpesh hap dyert e saj edhe pas orarit mësimor për të angazhuar fëmijët në procese të ndryshme që zhvillohen ato në procesin akademik, ashtu edhe siguroj një mirëqenie sociale, shëndetësore e të tjera. Një ndër vëpëndarit që zhvilluar është edhe konkretisht projekti i grupit të rinjve, të rinjt agent në komunitet, për punën e fëmijëve të miturve në minjerë. Konkretisht në lagjen e re, qytet i ri, ne nuk kemi konstatuar shumë raste, do më thonë që të kemi fëmijë të cilët janë në moshë të mitur dhe punojnë në minjerë, por në lagjen e vjetër ka disa fëmijë që në ushtrim të aktivitet. Braktisja në shkollën Donër Zer dhe kjo është rezultat i vëpëtaris tonë disa pjeqare për të arritur që ditë rejshim ato fëmijë të sjellim në shkollë, që nga viti 2010, më sa mbaj mend, ka qenë një task force dhe ne kemi marrë këtë problem dhe gjithçka ka qenë rezultative. Përveç këtij fakti, mund do të më interesonte shumë flisja edhe për shkollën si qendër komunitare dhe se si anëtarët e komunitetit mund të lidhen, të jenë bashkëpunues dhe bashkëveprues, gjithashtu edhe pjesëmarrë në vendimarrje bashkë me stafin mësimor. Nuk e di nëse nga një pjesë e komunitetit është kuptuar drejt, por prindërit më shumë se kur tani janë zë i fuqishëm nëpërmjet organizmave të shkollës, siç është qeveria nxënësve, siç është bordi i shkollës, këshilli i prindërve, por edhe me ligjet e reja, politikat arsimore bëjnë të mundur që zëri i tyre të dëgjohet, do dalin së shpejti disa ligjet që këshilli i prindërve do të vendos edhe do të miratoj vendimin nëse një mësues do të jetë atë shkollë apo jo. Po përveç këtij fakti ato do të jenë bashkëpunëtor në vendimarrje në çdo aspekt të shkollës. Ne kemi një traditë shumë të mirë si shkolla qendër komunitare, duke filluar që nga standardi numër 1 i saj, i cili është zhvillimi arsimor akademik i fëmijëve. Janë hapur kurse të shumta, të cilat konsistojnë në thellimin e njohurive të nxënësme në fusha të ndryshme, ashtu siç edhe në lëndë të ndryshme bëhen konsultime që kanë bënë me përforcime. Vlen të përmendim faktin që ne në kartën e performancës këtë vit renditemi të parët në notë mesatare në përqindje dhe në shumë tregues të tjerë. Rikthehemi tek tema e sotshme. Kemi shumë nevojë, do të thonë që me këto partnerët, me UEF-t, me shoqatat, me pushtetin vendor, me njësinë e mbrojtjes së fëmijëve të bashkëpunojmë. Që këto fëmijë ta jetojnë jetën ashtu të shëndetshëm, të lumtur, të kulturuar, larg veseve, larg punës, duke parë, duke identifikuar nevojat e tyre dhe duke bërë diçka të mundur që të largohen, pra që të kemi diçka rezultative në këtë aspekt.